Duhet të bësh vetëm diçka, të klikosh butonin subscribe. Maja thyen heshtjen mbi divorcin. Ish bashkëshorti im ka probleme me alkoolin dhe drogën. Disa muaj më parë u bë me dije se këngëtarja e njohur Maja Aliçkaj kishte probleme serioze me bashkëshortin e saj. Sipas vendimit të gjykatës së shkallës së parë më datë 19 mars 2024, këngëtarja ishte pajisur me urdhër mbrojtjeje ndaj bashkëshortit. Në bazë të këtij urdhri, bashkëshorti duhet të respektonte distancën prej 200 metrash mes tyre. Çështja pati bujë të madhe në media dhe lajmet vërshuan gjithandej. Aso kohë, Maja deklaroi vetëm se u hodh balt mbi figurën e saj dhe se do të fliste për këtë gjëre gjatë në një moment të dy. Momenti ka ardhur dhe ajo thyen heshtjen në programin Rutina, duke treguar fillimisht se është mirë pas periudhës së vështirë. Maja thotë se është përpjekur shumë që të mos ndaj problemet e saj me publikun, sidomos për djalin. Përtej baltës që thotë se është hedhur mbi emrin e saj, ajo cilëson trathi veprimet që baba i fëmijës ka kryer ndaj tij. Sa u përket problemeve, Maja thotë se kanë buruar nga varësia e bashkëshortit ndaj alkoolit dhe drogës, prej të cilave nuk ka hequr dorë ende.